Sevdije. Apo largosh e lem vet me këqikën. E kam një muhabet. Ai, Melinda. Mo bre, mo mës na po probleme se kje e shpisën. Na një jeme familja. A di kjo është ajo Lindita? Qika motre si lazit e mora vesh. Veç muhabet keme bu. Sevdije. Ku jeti që më bën bira, bira? Të kom thonë që jetu ka bu. Tja për një me apo më nënë që për tut na. Mëri... Mëri bjëndim pa lidhe. Unë së pëmënoj kur gjo heq. Veç ti nuk vjen ma këtu kur me i folë se vdijes për Ilazin. Ndash me dit, doja jam Ilazi, pas pare nuk jep për këtë vejush. Doja së ton Ilazit veç i thullit a haron se vdijen. Se vdija është e martune. Buri sa jo ka emrin ra. A u kuptum? A u kuptum? U kuptum. Mirë, mundesh më shku tash. Edhe mos harro me i kërku falje se vdi s'ka del. Edhe diçka. Likit pi pëlqeshin bjondinat. Që ti ke pas e para me fole dhe me... Ani që shkësiu se patriatin madhë që jeti. Ti, Skanderbej, a një me i modhë i shqiptarisk dhe me patriatizëm, ma lëdhe shpirtin. Shpirtin ma ke lëdhë. Ti nuk ati mirë në krustone. Ti nuk e në gruja jote që është yllë. Kësir e kruntone, qëre. E s'po kësir ma shumë. Jo, s'munë si e gjelas. Ha! Sepse tash... Samir Petrit! Shumir Petrit! Samir Shumir Petrit! Samir Petrit! Shit! Valse se ti ta unë me në vaqë qëmë vetë. Se edhe po kam stres. Qa me të bu, mërë? A me të mëjta me të coptu, a me të gërinja? Jo, jo. Dhe mas mori kryje koncertin, hajde, mullë në rrugji. Ishe s'kryje, dridhe pak, upaj, dridhe, dridhe, hade. Jo, shë e sa ne kom përfundu ka njërën, po pi shtresi, po, hade, nishme po bishmu na i gane. Hade, shku në shtresi, pak, hade, vrrr, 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 hade. Jo, shë e si, vrrr, hade. Hade, luma ventilatorin, pak, hade, vrrr, vrrr, hade. M'pal, shë e si, m'pal. Uff. Qa dhe më i surë ti me bua, po s'mu hangu betom, a je budolt, ja. Qka je, a je njeri, a je zhob, a je budolt, a je ashtë nuk surë, a qka je. O shë e si. Unë e po mënej me nëru profesionin me him biznes, me po biznes. Hajte për ergoftin biznes, ha? Po, shë të kë, edhe fitimi 100%. Qa po duaj, hajte bere kalë gjo pak pasu në matër unin, që marë biznise? Po të kalë të eve që se alis të me kjerë. Jo, hajte herën e funit kërë kom kjesh me ty 3 mujë ditën kom, jem kon. S'kom po sen, kalë gjo më që tash. Po s'pom kur tali i shkerej. Ani s'po folleshli. Foll për të thëmë. Kumëria më të rema, ka jam një ide me maru dhe e falë një shqit. A të shma pitimi? Ting dhe nga. A, forën e meqme, kështë pas poshë. Poshë. Jo që është gjithë shka qo me def e me dridhën e me të këqyjë, me të tërë zensë kështë pas dit. E mërë, zotë i mëllë. Edhe një me kjo puna më të fështone. Pa? Ako kjo shpija, ako burr, ako fëmija, a do me shku të shpija, a do me qelë zoj, këtu orë o mi bu. O shes, për këmëria ako burrin Zvicrana, vetem, socialet demokrate ka. E aje kuptanet dhe me kresa dush, pa ne të kesh.
Kam drejta, gro. Po, kam drejta, kam drejta, shes. Shumë kam drejta, që edhe të na kena lisë me pos drejta. Na femna në Kosovë kena fillu mu po faktur, që shtu po se lojme të dhe. Po, dhe me drejta. Po, atë me pos kujtjes. E fash me të vjetën e ty për natën e mirë. A pe do njot drejt, kundve dhe buzve, a pe do njot djathiste me ta shurdhu veshën e majt, a pe do njot majtiste me ta shurdhu veshën e djath. Asë që nuk du ashesh, vetëm nëse ka mësi me rame flejt. Me rame flejt? Hajde, yll, i aset komptarë. Hajde, ventilatorin unës. Se po në hajko, në bljoba për të gërë. Po, hajde, se të hajde, hajde. Sa shumë. Hëtë në gjine vishin edhe të sofë një herë. U pali. Ufa, usja. Halo, si të kërhota? Jo, s'ka ka i fëtaf tjerë kamëni. Right. Okay. Are you ready? Let's go. Hajde. Një dit pa ty, si një dit pa jet, t'kisha hangër si risk buke me pashtet. S'kom kushte me qunishull, t'lutën falma, po muna me ta ble një shtratë madhë në palma. Apo t'pëlqen? Aje more ti, aje more ti normal, syt lot mi ke mushkit jo mërshet. Yes, që kjo është merenësi, do është avesh me po, sa për ta kap? Shuma ka kap, edhe, ma meni jam qysh kur se kom pri që Bangkok për mu, qysh preqalaj mënyrë tjetër, vish pash qysh të s'ma ka mor në anja. Jo, benire kjo është për mëne këtë, vish një tekst, ashtë me po për të pëlqen, unë e kom avesh tekstin e Kongës. Pse nuk ma ke shkryt mua? Jo, be qëfar aluci që e të folë që është ty. Va, mësja, ej, mëse te pra. Po më nejo nishtë, s'kom qarja, t'kom tërgu që t'kom e bo kongën. E vizdoshe me t'a tërgu tekstin, apo këpëtën? Bajo. Hiq më zëmë qëtë, bajo. Që a keni më nështu njerëz, ej, o aluca? A keni lujt? Mësë me pas njeri për kraje pak, edhe ndim, vish të ju këm pa. Po, okej. Okay. Në regull është, prej sotit, a di qysh, kur t'baqë ki kong hit, manë e men, nuk ka, më mlut, hajde liki me pini kafi që aty, hajde ma meni jem. Njo, min ki me bu, hajde Never. Bajo. Urna? Njo, min thash ki me bu, bajo. On e bajo? Po, ti bajo. Bajush i e vetë? Njo, fore të zash. Okej, okay, në regull. Natin e mirë. Natin e mirë. Natin me shtriga. Me ju urej, flej me teksin të amën e nërkryje, edhe kur qona e mësej përmensh. Bajo.
Me shpot thyer. Ona na mujte? A gjema në... Më se më cia të du për ta lidi shuplak që apë lypto? Dashte vish në... Qa dashte? Me ashtë një zjermit i dru, po. A po, po, a që... Kur ta lidi shuplak, po t'i ko për rambre? Lepër i dresit, parashuti e erë, se t'kom podhe një dit në përëpër si lepër, cullak, prrrr. Me t'kish arlovoz, shkime t'leon venç aty. E dhe pëzuzin i e. A gjema, nuk është që përmenon ti. E jo nësë përmenoj ku që është, përmenon ti, që përmenoj shone. Që përmenoj shone? A gjema, për një me nuk... Mare, pesi, ma e, ti e bëhë, tha jo te. Qire një janë, morë është vjenë. Që e që për thomë? Prej njesën sabah, se e dihune ku je kone, qka ke lypë e qka ke doshtë. Prej njesën sabah, s'tjone ti me hargjit, me hargjit, pa hargjit, po ki pun me mu. S'të bjen ma o menë, mu për slajis në otën, a mu revesh? Po, a gjemë, po, ku kuri? Në gjosht e 15 në barë. A bon pak, ma vonë, a gjemë, se kom një farë takimin? Po, po, që është bon, të kryu e takimin, hajde në gjosht sabah, pra. Okej, a gjemë. A mu revesh, edhe një herë? Pasha shpirtër e në unës qelë të rruja, njëte. U kërë, Agjiman, a i promis nuk kam e ndodhë kur më veç parë zotin, Agjiman, mas i kalë zokër kujtë. Baj, qka dush, baj, qaj, dru, baj, dru, e baj, shpagën, qa dush. Jo, shpagën, që i ne buaj me bu, veç kalë zonë e që kime bu. Pishë i dresit, ec, mere bëthën që tash edhe që me vjeti, hajde. Agjiman. Bëthën me vjeti, ec. Ah. Hajde, ec. Edhe këto. Oh, Agjiman! Ishi dreqë. Zotë, e mërëshqe. E mërëshqe, vesh me hyfti aeroplan e me hup dikun. Ona, Marsa. Allah. Lendit! Lendit! O, oh, doj. Qu, hajde, qu. Ku e këndrum? Këtë alë, bedoj. A vet ke pira kia, era që të rëvim për t'jem. Pak, veç pak. Ni ka pëk? O, veç pak, vredoj. Ani, ku e kom prom? Ja, u kënë të Sëbria. Të Sëbria? Qa ke një bëra e është di mërtum? Që ishme shku, që tashu në shkajta e dhe i kalëzaj? Që tashu një kalëzaj në atina? O, doj! Që tashu një kalëzaj? O, doj, bre, jo, bre, të Sëbria, po të Sëvdia, jo në kënë të Sëvdia. Se më në shku të Sëvdia? Kur shka dhe më shku të Sëvdia? A këmë thonë më shku të Sëvdia? Ti e shku e shku të Sëvdia? Pse me shku të Sëvdia? Unë e këmë thonë më shku të Sëvdia? E di që këmë ka bu anim të falë. Po doj, ma mirë që këmë shku. Edhe e di që e do Sëvdien, po... Duash me haru, doj. Martu. S'pa dana e, më martu. O, jo, me martu, doj. E kundër ta, me haru. Ti po më kalëzën, mu që anë po, ti! Ti të më kalëzën! Po s'po të kalëzën, more, une po ajo vetë, tha? Ku është? Sëvdia. Qa tha? Tha, thuj, do ajo stonë, me më harru. Po doj, po vjen kesh, pa shazotin, po... Ajo nuk po doj kemo, dhe... Po doj kemi ju këthy rrahës. Doj, a je mirë? O, si jam mirë, bre! Ani, a ti bi loqet? A ta bëj një kafe, bro? A pëdhën me hungrë të qka? Ha? Po! Qeme një herë? Be ma dhe një thikë. Te nëzjarë këtë zamën. Nëzjarë këtë jashtë. Jepi me dy.
ty bimi, të rahatona, e të rahataj tonë. Zeng fașa minșen. Te bucuri de zicatune. Mir mëngjesi, ani lodh? Ja, mir dita, ala valdă, se gjie zica e të bune. Ju kësha një mu, po jam të i lisajt. Jo, jo, veç, një, te heç gjojnë, mos. Cingje? Cingje, a je mirë me minje. Po pa t'lodhin drukët, hajt legja t'y mi miqen atë, rahataj, edhe mërshët. O, fylli, që atje është për jeti, që aty me miqen drukët, që aty. Sorry, Aziman. Po, që ashtu, Aziman, që rrëta t'y buka pa jatë kua, merë pullat jo njash me miqen, jo qëtë pullave jo bën tërrë, tik, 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 ato vin, ato hojnë, ti jo qëtë, hajt miqë. Qërë për të zuash orë një shkollë që aty, ka dalë miqë, që ashtu, hajt ash, hajt. Bote, ndjau njëri, që ka faj. E, që është të bëna, ftaftë dhe dimëne. Hoda. E, së buka hongër, të avalinë, së më së pjësë. Alo, e ko që e farë kome dhe ti baldesk, ala ila për të një që si farë tekle. Palë, më farë që. Me lujë kërejtë. Se u habita. Po, ndel. Ndel, ha, minje nështë i bje ma hollë nështë. Pa dhe se me rotër ashtu i bëndel. Mirë bëllë. Po. A një shështë, a e ljodha. Ja, ja, shështë, punë të katunit, te a flajta, po shumë. Po, la, një më knoqë. A e knoqë, shështë. Po, shë mirë. La, jo, në në me shëllë. Përshë ondra heqa, se alloj, kur të mërë njeri mollim për shpijit vetë, atë një shpijin e vete, shëvenin e vete, plafin e vete, iren e vete. Të një përshë fëmijit e vlatë, më të qike pojë, burin e. Ba që pare vlatë, unë ty be, ata si mërë molli për mu, ata u të akore. Pua, asë mu për ta, unë u knoqa me gjyllën edhe zdi që ishë. Këto për mërë molli, për mërë zitët, për më lutë me nejtë, atin e une pja për i qefin, atin, mua të rekam. Bo, shajrë, valohi që pja për në qefin, nërmanj, mua të reki. Valohi, kështë ja ki po qefin asoj, po. Ma ke po mua qefin e na ke po ma hollës e. Dhe rejtë, valohi, kejtë ka ndoshtë, me shukë, cingit e me shukë që. U knaqë me gjyre, na. Po, knaqështu, knaqështu, edha jo, knaqështu. A ti ke jek, balë, gjithë kështë, gjithë ka kove, a ke po njerin me shumë palatë brenë, me retë një me shumë. A di ova di kur, thët balë, këthem të jertame, në shpetem, në jertame. Tani edha ti e ke do një tërë burë, edha i kështë pas po të vjetë që na, të në kështë me dikon me ndërru me i lafaj. So, njeri gjollë, që dojnë i gjolli me gjolli, një deku, një me deku, po. Ki me bu, po. Muhabet, vëllohi, se se... Jo, dy qysh, s'po di une qëfar muhabeti, s'po ndo këtë mu muhabet. Jo, banisa, jo, burri, jo, shpia, jo... I teknit, hop, Allahile, une s... Qa thashe i, bëllë? Jo, me gashe, për qa fatë, mërë? Ti që është ka ndodhë me muna nusha, po më dështojnë planet diqka. Ta mërë për janisë më më pëlqy një femën me njerë po dështojnë. Unë kështu gjalli mirë i sjallë që mi sinqertë, ama s'po më dhezë diqka. Po, edhe po insistoj dyqysh, po e vërtet, ama dyqysh nuk po më dhezë, a beden, që kjo dyqysh po më shtenë më nishëm weird. Po, puna nosh, po, ama dyqysh stibre kjo puna, vedin qysh ka njerë. Ka që rrala, po të ngoj. Qa, po, mërish s'po por, a mës jau ke që u guhen. Gëm,
O să-mi haide mu, ce-aș să se prom, să-mi kisha shtris. Tjera her, m'kaldzëm para se me ordo se... Atin qysh, kur të thirë e në veç vjena, ne? Haj, shlung shimi edhe ruje për të hajnat. Haj! A e nivët mëre që më tha? A e nivët e? Si pas ke niti ati a e nive? Apo mëre që më tha? Hej, ja u hasë zemrat krevi! Hadeni buk me ongër shpit me mu, hadë shpit që i qëtoj kini për i shpit, hadeni! Ku ja u hasë zemrat, e i cingi ju tonë shumë! O zot, ku, I'm so excited! Ej, Majlin, për pëse sresha dhe na i det, ha? Jo, se vdje, nuk moj. Amo ati nëse i kina i problem, lejmëro më në vim me njëherë. Ani, falim nezësh. E kur kësha mujtë me orë me porrohen trep? Kur do në ti? Veç të rego mu. Ja kësha qitë na i pite, ja na i përpesh, na i flisë, ja kohë na ti isha orëvala. U bo se vdje, tungë. Hajnë do zotit i shola. Majlin, s'gajve! Ima i se vdi, qa për tutesh? Te para roha si e pash, qa s'ke bu me i lozin? Për këne i roha për më të këtë për dëmë u këfil. Sti... I qyllë i shud... Jo, valo i qyllë. Ja, jo, se vdi, jo. Qështë e ke niske me bitisë. Kja. Ase që harë... Dita. Mirë dita. Që shpeshe pasit ga buderen? A e një se dhja? Po, vetë. Ju që shenja një mirë? Mirë fanderit. Kjo është për juve? Për mu? Po. Valojën e kërfar përësijës këmë bu. Një ish kolegi joni, Ilazi, ka bo dhurat për juve. Ilozi? Po. Po, hajt, hajt, e gutë, është të në ma shpejt, po, falim dirit, hajt. Okay. Lëndit, jam i gatshëm më ballafaqu me gjestat për ty. Nëse duhet me ful edhe me Ilazin, fuli. Krejt, që ka të ndi. Mos po ngutë është pagom sus. Nëjse, Lulja po më pëlqenë dhe... Edhe gjesti po më pëlqenë dhe... Menze ku më gjithë lullet që të përndjanë ty, po prapë se prapë ti më e bukë. U, mësus, po më bëfasonë. Ola, Ilas, për të vje more, mësusa! Për ti s'të këke në tokë të bukës, ma shla perenin! Që e të bukë të? Ilasën e veç deshta... Kënë e deshte? Për ti i ben këke në tokë të bukës! Që që për thëmë? Me bo, mës më largu prej situit për 2 sekunda. Pasha perenin, salot bëjt, qëto për t'kallëzaj? Më fali, Ilaz, po është t'keq kuptiv. Hop, ik për këtujt, ik! On le thift.
apo mnin. Uj, se ti. Kush ke qaja femna, kishe une serioze, kishe une nervaz, ha? A Rohanburg është ta? E pse mëj nuk umkall zeshe une tu menu që ajo është ate për qata i ka? Qa dhe me bo me i ljasin? Lik, merë diçka me angre, merë. Pas kemi a thosë, amën. Në kam se vdje, kongën e dytë nuk mujna me bo se do të menon, me njerë, me njerë. Po, po, se sheqa shumë nervës, shumë, shumë gjelaz. Të nditën për këshu lojmet, po pret me rëpë në dorë, kur për elshojnë kongën, para më në. A pesë një natë, jëmë kanë të i kri të kumpira lojmet. Kër jëmë kry lojmet, e ja ka njës të plista mu zemra. Po fati, kër i njëri drejtë, dhe shkur në alë rrima. Jo, se dje di që jena shumë, shumë, shumë të famshme, shumë ylla, po na dojnë shumë, po të të menallë, më të remë karjerën. Po, po, s'kam qare. Hajtë se një me ma vonë, po që. Qënë që farë vëtyre? Se vdje, jena bo shumë të famshme, dojt e kena kallë, kejtë mas neve dhe televizionet, hajtë më po shumë. Me të busë pa lidhje. Alo, nuk e kryve të eksina? Da shme ditëm kënë zjerë punë. Të nditën du më thirë njëre o bokonga, o bokonga. Mësë po të me ta bëte ekse me njerës, tërti. Bo në ti ma si e ka që meshme. Une nuk bëjt gjithë shka shkele shko, po kur bëjt gjithë shka e qarti. Bëlla, lek është e vërtet, na jena shumë ylla dhe shumë përnavdojnë. Ti e vërtet që bënë shumë muzikë që 20 vjetë atë në ground. Po kur kush nuk po të njërë? Kush po folë? Oh, madhaflau. Mësë folë palidhe, mas pari se mu mje kitë Evropa. E nuk umjet truni që është shumë bekje. Unë dashmë ditë zgjedhë vënë, nuk shkoj gjithkon. Edhe mlusim po i zgjedhë me gisht vogël tuk tuk tuk. Edhe kur të bëj diçka unë e kalli këtu edhe din Evropi del tymi. Fshatare. Lek, ti bën shumë muzikë artistike, shumë underground që 20 vjet. A më Kristiana të lloj? Dhe më piri dreshit. Masi ku ka puna kështu, qëtashu në e thiri producentin, edhe i thëmë spodu me bokongën, e të këqyrëm kush këm pelem. Lek, ani ka dole mësë bërë nërbës, ka dole. Hej, qao. Gam lek, lek, muzika jo të shumë më pëlqan, o që pa muzikët mirë bënë. Lek. Esë me dysh. Lek. Ti gumëria. Qaj e vetë. Ti, a je qaj calti Facebooket? Qaj e vetë, ola. E gati? Më ti, unë e gati. Ajde, hec pra.